Më pyeti një ditë dikush, tha çfarë mendimi kije për hajmalijat. Tash kjo a çuditshme me dhon mendim se nuk kije çka me dhon mendim. Por po du ta baj një sqarim. Nëse unë sa herë kur më bën dikush ndonjë pyetje, më një herë përgjigjen ja jap atij personalisht, edhe pastaj në xhumën e ardhshme atë përgjigje e jap publikisht në hutbe. Tash përgjigjen ati i cili më bani mu, tash ka mendon për hajmalijet, po du me dhonë një sqarim. Hajmalijet bën për dy qëllime. Njëni ashtë me bindje, tjetëri ashtë për përfitime personale, apo materiale. Me bindje se hajmalija do të mbron njeriu nga të këshijat. Tjetëra ashtë se e bën njerëzit për përfitime personale. E para, nëse e bën dikush me bindje, apo e shkruan me bindje, ajo është shirk. Allahu ka thonë, inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi, wa yaghfiru ma dune dhalike limen yasha. Allahu nuk e falë shirkun. Tjerët të cilët don ai i falë, amo shirkun nuk e falë asnjëherë. E dyta, ajo e cila bën përfitime materiale, është mafiozlëk. Nga se mafiozlëki nuk njef rrug të përfitimit, qoftë drogë, qoftë kontraband, qoftë alkohol, qoftë kamat, qoftë kazino, qoftë djedhje, apo kështu me radhë, të gjitha ato nuk i zgjedhin mafiozët rrugët e përfitimit. Ai i cili e ban këtë punë për të përfitu prej hajmalive, me shit hajmalia me pare, kjo është një lloj mafiozlëki. Këtë përgjigje Allahu subhanehu ve teala ja jap këtyre njerëzve duke thënë, Ja ejuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. O ju besimtar, mos e hani pasurinë e njëri tjetrit përposa në mënyrë të drejtë. Do të thonë në mënyrë pa i bën zullum edhe pa drejtësi tjetër kujna. Pra kjo është ajo përgjigje të cilën e don ai pyetësi se çfarë mendimi ke mbi hajmalit.